Live from Tirana, Social Top 5. Mirë pra ja, të kemi rikthyer përsëri në Live from Tirana dhe tani jemi në rubrikën Social Top 5, ku do të shohim se si kanë reaguar dhe çfarë kanë postuar disa nga personazhet më influencues në Instagram, ku dhe sigurisht do të shohim sa kanë ndryshuar numrat e ndjekësve të tyre. Dhe tani pa humbur kohë, do kalojmë pak tek Egla, e cila është edhe fituesja e edicionit të Big Brother VIP 3. Ditën e diel, në fakt ajo ka qenë e ftuar në emisionin e diel në Top Channel, ku ishte ftuar për të qenë pjesë e jurisë në rubrikën She's on Top. Këtë ne kemi par edhe në Instagramin e saj, ku ajo ka postuar një video duke kërcyer dhe duket mjaft në formë edhe energjike. Ajo ka zgjedhur që në shënimin e postimin e saj të bëjë një pyetje në kuadër të shakas për të thënë: "Po ti, çfarë bën ti kur je 47 vjeç?" Egla gjatë emisionit është pyetur edhe për projektet e saj në të ardhmen dhe ajo është prehur se shumë shpejt do ta shohim në një rol të ri, por nuk ka dashur të jap më shumë detaje rreth kësaj çështje. Tani nuk e di, a do të jeta në një film, a do të jeta në një shfaqje teatri? E gjitha kjo ngel për të parë. Egla ka pasur javën e kaluar 102.000 ndjekës, edhe këtë javë ka përsëri 102.000 ndjekës, pra i bie që në javën e kaluar të javë Egla të mos ketë asnjë lëvizje duke ngelur në të njëjtin numër ndjekësash. Si thoni pak tani sikur të flasim pak për Julin, sepse Juli shpesh poston në llogarinë e tij në Instagram rreth familjes, edhe gjatë kësaj jave ajo që ka tërhequr vëmendje dhe që nuk mund të lihet pa u përmendur në profilin e tij është absolutisht postimi që Juli ka bërë për baban e tij të ndjer. Ai është një postim i shoqëruar me një shkrim ku në fakt ai ka treguar dhe lidhjen e fortë që ka pasur me të, dhe si shpesh ne kemi parë madje edhe në finalen e Big Brother, nga surpriza që është bërë nga vllai i madh, ku ai ka janë ftuar të gjithë fëmijët e babait të tij dhe ai ka shprehur edhe një herë tjetër në mënyrë se sa i mungon edhe se sa i rëndësishëm ka qenë ai në jetën e tij. Por madje Juli ka bërë edhe një lëvizje të re tani në Instagramin e vet, duke publikuar se tashmë mund ta gjeni edhe në TikTok në llogarinë e tij të re. Juli ka pasur 470.000 ndjekës javën e kaluar dhe këtë javë ka 469.000 ndjekës. Ka humbur 1.000 ndjekës, nuk ka problem. Juli, shiko, ti mund t'i rikapësh përsëri ata followers, mjafton që ti jesh më shumë aktiv dhe e sigurt që do arrish. Ndërkohë do flasim pak për Heidin, sepse ajo bashkë me Romeo vazhdojnë të jenë me pushim dhe janë në një periudhë relaksi. Nga postimet e saj ne kemi parë që ajo ka udhëtuar tashmë në Gjermani, ku nuk ka munguar dhe story të ndryshme në llogarinë e saj, dhe çifti që u krijuan në fakt në Big Brother VIP 3 së fundmi ka qenë edhe në koncertin e Justin Timberlake, që është mbajtur në Berlin, ku ata dukeshin vërtet shumë të lumtur ndërmjet njëri tjetrit. Dhe Heidi javën e kaluar ka pasur 240.000 ndjekës, edhe këtë javë ka 242.000 ndjekës, pra ajo ka arritur që të ketë 2.000 ndjekësa më shumë. Tani si thoni pak, sigur të flasim për një çift tjetër. Kush mendoni se mund të jetë ai çifti? Ja u them unë, Meritoni dhe Ilnisa. Meritoni, edhe pse bashkë me Ilnisën kanë kaluar muaj që nga mbarimi Big Brother, Meritoni dhe Ilnisa tani janë vërtet janë bërë gati të pandashëm, janë kudo me njëri tjetrin, edhe ata kanë qenë aktiv këtë javë ku kanë ndarë me ndjekësit pushimet e tyre të bukura që ata janë duke kaluar. Ata duken shumë në formë, të qeshur, edhe madje shumë energjike. Ajo që shohim është se lidhja e tyre po shkon shumë mirë. Tani sigurisht ne nuk duam që t'i hamë sysh, kështu që i themi ju urojmë më të mirë nga Top Albania dhe sa më shumë dashuri të ketë në botë, aq më mirë është për ne dhe për gjithë botën. Çifti së fundmi në postimin që kanë ndarë në Instagram kanë treguar që janë duke bërë tani disa pushime në malin e zi, dhe Meritoni ka pasur javën e kaluar 365.000 ndjekës, dhe këtë javë ka po njësoj 365.000 ndjekës. Dhe tani do flasim pak për Franceskën. Francesca Murati në fakt gjatë kësaj jave ajo nuk ka qenë shumë aktive me postimet e saj në feed, por kemi parë disa story ose më saktë një sesion me pyetje ku ajo vetë ka ftuar ndjekës, duke thënë: "Ore, u bë kohë, hajde flasim pak." Pyetjet kanë qenë të shumta dhe ajo i kanë ndarë ato. Disa nga pyetjet ishin se si shkon marrëdhënia e saj me bashkëshortin e saj, ose kur ajo do ta bëjë dasmën, apo kush kujdeset për djalin kur ajo është angazhuar. Dhe Francesca është përgjigjur pyetjeve ku ka lënë të kuptohet se marrëdhënia e saj shkon më së miri, thjesht ajo preferon që detajet private t'i mbajë të tilla, duke mos i postuar apo duke mos i bërë publike në Instagram. Edhe Francesca javën e kaluar ka pasur 138.000 ndjekës, edhe këtë javë ka po njësoj 138.000 ndjekës. E dëgjove mirë. Ndërkohë, Roza Lati, pas postimeve që kemi parë në javën e kaluar, ku ajo ishte në plazh bashkë me disa nga banorët e tjerë të Big Brother VIP 3, që ka qenë Francesca, Eriola, Rike, këtë javë Roza nuk ka qenë shumë aktive me postimet e bërë Instagram. Ajo vazhdon të shihet pushimet e verës, por nuk ka dashur që gjatë kësaj jave të japi më shumë detaje rreth mënyrës se si ajo pe kalon këtë verë.
Roza ka pasur 851.000 ndjekës, edhe këtë javë ka po njësoj 851.000 ndjekësa. Pra, i bie që tjetë e barabartë. Dhe tani sigurisht do flasim për Riken. Ajo tashmë është me pushime dhe këtë ne kemi parë në disa postime që ajo vetë kanë darë me ndjekësit, ku kanë tërhequr, djema, dëgjoni mirë, vëmendje pozat e saj nga plazhi, dhe si gjithmonë ajo duket mjaft në formë dhe duket se gjatë kësaj periudhe po relaksohet duke shijuar breakdancing. Pasi këto fotot e saj të fundit kanë qenë postuara nga Sardenja në një plazh shumë i bukur në Itali. Rie ka pasur 184.000 ndjekës, edhe këtë javë ka po njësoj 184.000 ndjekës. Dhe tani ne duke bërë një për llogaritje shumë të shpejtë kuptojmë që personi që kryeson këtë listë është Heidi me 2.000 ndjekësa më shumë. Bravo, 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 bravo. Edhe kjo ishte The Social Top 5 për këtë javë.